Mirë mëgjes, si jemi për sëri së bashku në emisionin tonë koha për të zgjuar. Si gjithmonë në filim, ju njoj me tituit në faqet e para të disa pre gazetave të përdiqme të atyri që mbri në studion tonë gjdo mëgjes. Gazeta Panorama që me titullin Agencia Tretimit Pronave ndan 2.5 milion dolar, pronarët që përfitojnë, e emrat në 11 mëdhjet qarqe. Agencia Pronave publikon listën e re të pronarve që kompensohen, emrat e përfituesve nga fondi 2.5 milion dolar, ku shmerë këstin e dytë dhe të tretë. Zbardhe debati me dyrë të mbyllura në grupin e partiz demokratike, Saljani, me protestën të djegjime dhe mandatet, spaho mbledh deputetet për organizimin e protestave, emrat e të deleguarve në degët e tiranës dhe 12 qarqe. Arkivin zjerë sekretet, letra e nverogjës për artistët, Danubi Blu, Jo, është i turbullt. Shfa shkruan të diktatori miroli në letërsis dhe arteve. Rama i delegon kompetensat sakajt një dit pas betimit. Bushati thombon kryeministrin. Një opinion nga Agron Gjek Markaj në titullin Më ka dërguar Edi Rama. Nga Luciano Boqi, një dekret ironik për një minister komik. Nga Elmas Leci, dy politika dhe diletantizmi i politikës aktuale historiani Milo, pse Ismail Qemali ka po ato vlera komtare si Skëndrbeu. Ndryshon ligji, pastrimi parave, si do ndiqen politikanët. Prokuroria, burg për administratorin e DH Albania, zyrtaret e autoritetit rrugor shqiptar dhe ose tës në hetim, janë tituj të faqës e parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, pronarët, Agjencia e trajtimit pronave si ndahen 2 milion euro kompensim. Emrat. Agjencia e trajtimit pronës shpërndan 258 milion lek. Pagesat e përshpejtuara, kush janë subjektet përfituese? Kompensimi veçant, veçantë, aplikime të bën gjatë tre viteve të fundit. Fondi për qytetin e Tiranës dhe rethet. Rama i jep cakajt ministrinë e jashme, Bushati, e ardhmja nuk ka garanci për mirë. Meta, firm ka ministri i dekretuar. Fletë zëvëndës ministri jashtëm, mosha e rejë është dukur faj dhe jo burim e energjie. Të fortët në Elbasan, akuz për tentativ vrasje, incidentit e këtregu, katër polis të dëmtuar, emrat e të pandeurve, dosja e prokurorisë së krimeve të rënda, Suel Çela goditi makinat e policisë. Turizmi, aktorja Fast and Furious në Prestige Resort, është i mrekullueshëm. Nga Kristalina Georgieva, botohet opinioni ditës me titull Investimet e dhura për të trajtuar krizën e kapitalit njerëzor. Nga Deutsche Welle, Erdogani në Moskë, planet e reja për Sirin vendimi i ri, 1320 vendet të lira pune në administrat, i jasi të aplikoni, lista e plot. Administratori, skandali tenderit të unazës, gjykata je burg në munges për avdjol dobin. Krimi në Greqi, Angelina u vra nga i jati, e ama, të afrmit e burit së për trupin. Propozimi, pastrimi parave, politikanët në nënvëzhgim 10 vjetë pasi të tyrën, janë tituj të faqës së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, Shqipria vend pritës për refugjatët. Kjeveria ka dërguar në kuvend projekt ligjin e ri, i cili parashikon që në kufime Shqiprin të instalohen forsat Frontex, duke mos lejuar kalimin e Afrikanve dhe Azjatikve drejt bashkimit e Europian vendi hynë do të shërbej si pritës në rast të fluksit migrator dhe atyri që do përzien nga vendet e bashkimit e Europian. Specialisti Fadil Kepi, përfitimi pensionis suplementar për ushtarakët, ish kooperativistët, artistët e cirkut, muzikantët, operës dhe baletit, dalja në pension e pedagogve, mungese e dokumentacionit dhe marja leje së lindjes me pages për burat. Një opinion nga Frank Shkrelim bën titullin Mbështetje fort nga Kongresi Amerikan për aleancën e NATO-s. Nga profesor Bardosh Gache Ismail Qemali si reflektim në 100 vjetorin e vdekjes Rëfen Erjom Brache I jam mirë njës fatos nanos dhe i lirë metos për formimin tim Për mendimin e lirë dhe kundështues brenda partijës socialiste Kryeministri i delegon zëvëndës ministri drejtimin e diplomacisë reagojnë Haziza, Ibello, Gjosha, Bushati, Bogdani dhe Vetvendosja. Keverin e konsiderojnë si klub shokës e miqë për të bërë plashk dhe qytetarët një turm që duhet sunduar. Profesor Dr. Kastriot Islami, delegimi i kompetencave kushtetuse akti rezikshëm për demokracinë. Bushati u largua se nuk ishte në një linjë me ramën për Kosovën, për Greqin dhe Turqinë kjeveria me një individ dhe me ministra kukula. Ligjë për pastrimin e parave, politikanët do mbajnë dhjetë vjetë në nëvëzhgim, shumët që do deklarohen në kufi dhe penalitetet për fshehjen. Ndryshime favorizuse për emigrantët, kompanija kryon lehtësira për shteta si që ndodhen jashtë dhe duon të rinovojnë pasaportat, i ja përfitimet. Aktualitet, Kristo Mërtiri, policia bashkjake, lartë e post në Sokaqe. Biznesi reagon nga implementimi i gabuar në Dogana. Pa barazia, 22% e banorve në fshat janë të varfër. Mozaik dhe aktualitet, izet qulli, tek ne është bërë normë që figurave komtare i harojnë lindjen, i festojnë vdekjen. Kristaq Laka, nderim për Gjafer Peqin, luftotarin e tendës e qypit. Vepro Rasani, e kam një pjëtje që u ram butë kës i jepë do të përgjigje. Mjekësi, të mori gjirit, i ja asë mundje që e shkakton. Lule Shtrydhe dhe Bëronica forcon zemrën të këfemrët i antituj të faqe së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Kohajon, Ministria Jashme i jepet me koncension. Praktikisht, Edi Rama ja ka falur diplomacinë shqiptare një 28 vjeqari që nuk ka lidhje me tiranën zyrtare, bile duke dorzuar detyrën në interesat të tjere rajonal. Akuza dje vinim pikërish nga Kosova, ku thuaj se me këta akt, Ministrija Jashme Shqipëris ju dorzua njërzve të presidentit Serb Vucic, të cilë do të punojnë me flamurin shqiptar për të ndarë Kosovën në pjesët që kërkon Beogradi fraza ishë ministrit Bushati që e nervozoj kryu ministrin Edi Rama. Deklarata, presidenti Meta, kushtetute e për qartë se kush është ministri i jashtëm. Reagimi, në bashkimin Europian të shqetsuar për ngritjen e Gen Cakaj dhe nga lërgimi ministri Damjan Gjiknuri. Ishë presidenti Nishani, si e ramës të ministrin e jashme, akt poshtërues ndaj shtetit. Një komend nga Gron Gjekmarkaj imë bën titullin Gjeniu Cakaj do takoj kryetar shtetesh. Organizimi protesta e opozitës, paloka apelon, shqiptar, ngrihuni. Krye madhi, me 16 shkur do protestojnë për të rëzuar sistemin që po mjeron shqiptarët. Një analiz nga Hajdar Muneka më bën titullin A mund të ketë rrugë e mëndafshit një stacion edhe në Shqipri? Lëvizja Socialiste për Integrim në Kamës, Edmond Stojku, Koha për protesta dhe për lërgimin e qeveris, janë titujt e faqe së parë të gazetës Koha Jorn. Gazeta Dita në faqen e par titujt Forum me Jurist, Edi, Genti dhe Delegimi, Flasin Luan Omari, Thimi Okondi, Femi Abdiu dhe Arbeni Saraj. A është ligjore dhe a mund të funksionoj në vijim a i që ndodhi dje në Ministrin e Jashme? A i parashikon kushtetuta një delegim të tjilë kompetensësh? A do pranojnë Ministrat e Huaj? <coughs> a do pranojnë Ministrat e Huaj të takoj një të deleguar si homologë? kush do t'i nënshkruaj dokumentet e rëndësishme të Republikës së Shqipërisë. A është Rama në pamundësi absolute të ushtrimit të detyrës siç parashikon ligji për delegimet? Opinionet në gazetën Dita të katër juristëve të njohur. Kush i humbi 5.5 milion euro nga DH Albania? Çfarë ndodh me hetimet për njerëzit e Bashkimit Ulojt dhe skandalin e DH Albania? Sa i kurseu shtetit ritenderimi unazës dhe osë Zëri Zërja Amerikës, pse po ikin drejtorët kur dëha Albania ishte në regullë, Kriteret, Politekniku, dy formullet për fituasit në bachelor dhe master. Rubrika e poetit Ben Duka, Vargjet, Ndjes, kush akuzon timonjerin, pa dyshim është maskara personaj. Nga Entena Resulli vjen portreti albanologu austriak si edhe foto të pabotuara nga Shqipria viteve 90. Nga Dorian Koqi botohet artikulli Ismail Qemali për mes objekteve të ti në muzeon historik. Nga Dura Mustafaj, metamorfoze e Fidel Kastros dhe 630 atentatet janë tituj të faqës së parë të gazetës Dita. Gazeta sot në faqen e parë si lë tituit, Rama sfidon metën dhe emëron gencakën minister të jashtëm. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim në unison kundër vendimit të kryministrit. Juristët rëzojnë pretendimet e opozitës për shkelje të kushtetutës. Ndërkomtarët të risim presionet, kërkojnë ngritin e strukturës posashme antikorupcion brënda muajt shkurt, ambasadori i bashkimit e Europian takon kryetarin e këshillit të lartë gjyqësor. Rama shkarkon kreu në hipotekës të dursit, ishte halabag dhe ipaden, njerëzit të drejtojnë platformës për halët e tyre. Shtërëngojt laku për politikanët e korruptuar, 10 vite në nënvëzhgim për pastrim parash, gjoba dhe sekwestrë për parat që tentojnë të kalojnë jashtetit. Biznesi për balet me doganat, Shqecime tona, deklarimi rentës minerare, shmimet e references dhe ankimimi vendimeve ligjore. Balla, thirje Partisë Demokratike të votoj reformës gjedore në 30 janar, kërcenon Lëvizjen socialiste për integrim, reform të pavarur, jo lafe rrugësh. Basha, frik nga brektisja militantve me 16 shkurt, urdër bazës të njësim protestat e në rethe nga 4 shkurti, sot nisi zyrtarisht punimet për bazën e NATO-s në Kuqov. Generali Walters vizit në Tiran. 70 ish pronar përfitojnë kompensim financiar me kërkes të veçan gjatë viteve 2016-2018. Fondin në dispozicion 2.5 miliard lek. Një komend nga Bardyl Beko në titullin Shën Basha në Shën Valentin. Nga Ramazan Sherja, ku janë sot ata që bën 21 janarin? Nga besi Bekteshi, shkarkimi pas skandalit pandëshkuar nga rrkuesit është butafori. Tësia, trafiku njërëzorë në 1998 në Shqipri i mirë organizuar. Vendi pikë tranziti për gratë të trafikuara nga Bulgaria, Moldavia, Romania, Rusia dhe Ukraina janë tituj të faqe së parë të gazetës sot. Gazeta Shekulli në faqen e parë së të titujt studentët kthejë në shesh. Sot, protest të kë parlamenti. Studentët të mblodhën para Ministrisë Arsimi dhe Kryo Ministrisë. Stafi i shkencave të natyrës del kundër ramës më protestën. Partia Demokratike, Bëlluk Bashi, nuk ka nevoj të ndryshoj kodis gjithar. Skandali urnazës i aratisur brenda vendit, arest me burg, avdjol dobit. Përfejësusit e firmës dhe Hëllbenja, detyrojnë gjykatën të lëshoj urdhër arestin, pasi nuk i përgjigjur thirjes për të dëshmuar një komend nga Koqo Kokdhima mba në titullin Puqi i Ramës në diplomaci. Pronarët, ndahen 258 milion lek kompensim. Lista, pronarët që aplikua në vitet 2016-2018 për të marrë kompensimin e shpejt, përfitojnë këstin e radhës në agjensin e trajtimit të pronave. Luan Dervishi, fëmijit e gjyqtarit, 70.000 euro për shkollën, 56.000 euro makinë librarët, shmimi librave me të vëshë, ka fshat që nuk ka përdihet. Librari Ferhat Moedini fletë për situatën që i ka gjetur të pa përgatitur pas vendosje së të vëshës 6%. Librarët kanë pezulluar furnizimin. Komunizmi, hapen arkivët, deklasifikohen 28.000 dosje, janë tituj të faqës së parë të gazetës Shekulli. Gazeta MAPO, autorizimi, Rama sfidon metën, cakaj minister me delegim. Kryeminist Edi Rama një dit pas ju betua në presidencë edhe si minister për Europën dhe punë të jashme, ja kalon kompetensat me delegim zëvëndës ministrit Gend Cakaj. Reagimet për lëvizjen e Ramës dhe akuzat se shkeli betimin kushtetues. Fjalimi Cakajt me vlerësime për kreun e qeveris dhe qëndrimi fto dhe shpotitës i ish ministrit Bushati thelojen hetimet, burg në munges administratorit të DH Albania. Skandalit tendrave, Gjukata e Tiranës ka vendos orares me burg në munges për Avdjol Dobin, ndërko që rethi hetimeve është shtrirë të një numër zyrtarësh të autoritetit të rëgorë shqiptarë, ose tësë dhe Ministrisë e Infrastrukturës. Ngërshë është cikli i karikaturave nga Bujar Kapegjio. Indjetra është dheqitura e karikaturës ku në fokus janë konscensionet e pakërkuara. Intervista. Punë në Gjermani, ekspertja Gjermane shpjengon pengesat. Me Ligjin e Ri për fuqin puntore gjërat lehtësohen, por mbeten disa pengesa. Karola Burkert flet nbi problemet e ligjit, vonesat në ambasada dhe mundusit për të letësuar situatën. Protesta. Paloka. Me 16 shkurt, gjithë shqiptar në halë të i bashkojët opozitës. Opozita ka njësu që dje përgatitit për protestën e madhe të thirur me 16 shkurt. Në mledhje e djeshme të grubit parlamentar të Partisë demokratike, janë sektuar dhe koordinatorët e protestës në qarqe. Një opinion një erion Kristo më titullin Përplasja mes botës virtuale dhe asaj reale. Nga Kristalina Gergjeva, investimet e dura për të trajtuar krizën e kapitalit njërzorë nga Kristian Tripe, ndjenja pramverore Gjermano-Franceze. Histori, argumentet linguistike, ja nga rje dhe emri i qamëris, shkruan Kristof Rasheli. Emri i lumit Theamis mbjetoj në trajton qamë si emër, i si emër i banorve të trevës që përshkonte lumi. Lidhe në gjenetike të banorve qamë nga emri lumit e kam pranuar edhe albanologët. Në brëndësitë gazetës MAPO, sotë është suplementi sport, sporti i mundjes, trukimi ndeshjeve, një ves i lindur që në Romën e lashtë. Surpriza, Kupa e Shqipëris befason, bijen tri ekipe të superiores. Drama në futbol, kjo avion duke se shpërbëhet në copa, janë tituj të së parë të gazetës MAPO. Gazeta Tema, a do të përsëritet 17 mai, protestat për rëzimin e ramës apo për pazarin e radhës, shkrua në faqen e parë gazeta tema. Raporti për Shqiprin, ndryshon ligji për pastrimin e parave, politikanë dhjetë vjetë në nëvëzhgjim. Duke ngrë në duke pirë për të rëzua ramën dhe analiza pas gjedhe së kryesis se si Republika e Re fondos partin demokratike. Nga mero baze, bëtojt artikuli nuk eksiston faktori gendë cakaj, por konspiracioni kundër shteteve të bashkurat Amerikës dhe Bruxellit. Nga Brizida Gjikondi, 100 qindë vjetë vetëmi. Nga Skander Minxozi, dëhë Albania, 5 milion euro të kursyra dhe ofertët e pakërkuara. Nga Altin Ketro, paradoksi protestave para zjedhore të lurzim bashës. Dëshmijet rëndit se njipit të safet butkës, mi fustin kamë zbathur në prush dheri sa më binte të fikët. Muç Nano, e vërtetë e deklaratave se është gay dhe se ka shkuar me Mariglenin. Nga sot, akses në sekretet e Enver Hoxhës, Hysni Kapës dhe kush e themeloi Partinë Demokratike. Antena brenda familjes Jari shpjegon si u fanit në gjum thirrja e dheut për të kthyer në krye të popullit. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Standard, veprimi antikushtetues. Rama delegon kompetenca të cakaj, pra paskenat, fiksimi krye dhe betimi sa përsy e faqe i ministrit 24 orësh. Antikushtetues delegimi. Levizja Socialiste për integrim. Rama si qorape në iloni fjet e së cilës po shpërbëhen. Berisha, Ministria që sot në vojtore personale e Ramës i delegoj dhe tyren halës së ti. Lëmë të mira e bushatit, paralajmërimi ministri të larguar, nuk ka garanci se ajo që kemi para është me e mirë. Kovadis, të dhënët e frikshme, gjysme e banorve në Shqipri, jetojnë në varfëri. Reagimi pas delegimit, meta, presidenti nuk komenton për aktet e organizimit të brendshëm të ekzekutivit. Eduard Kukën, tensioni Kosovë-Serbi rritë prezensën ruse në rajonë. Prishtina dhe Beogradi të silën si evropian. Revolte e studentve, rikthejen protestat në rrugë, që lojt me vezë godina e Ministrisë të Arsimit. Në kamës, thirja e krye madhit, të ngrijemi kundër sistemi të kalbur që mashtrojnë shqiptarët. Analizë, ëndra e vjetër e ramës dhe rezistenca e aktorve, a do të shëmbe teatri, atri, i kënë kiqëllondo, Jonida Beqo në kryet të teatrit eksperimental, pe vendimi, një dorë për ta shëmbur, apo janë tituj të faqe së partë të gazetës standartë. Gazeta Panorama Sport duka vishet i kuqë, milioneri ri i partizanit, me sëfëshori firmos për demat dhe bët me i paguari me 7.000 dolarë në muaj. Skëndërbeo merë një malazez para kryëndeshjes me të kuqët. Bastet, kupa e Shqipëris u luet në Anglië. Kompania me famshme për baste, William Hill, kotoj live 5 nga 6 ndeshjet e djeshme dhe pranon të miliona për shdo kombinim. Egnatja luftotari u hojsh në minutën e 35. Në shkodër, vlasnia mërë hak në me i gjokës, për Kamza. Kamza, Apollonia shtan kuksin, të uta dhe luftotari prekin kualifikimin. Tirana flamurtari me dy raunde prej shiut, u luajtën vetëm 25 minuta, Sot në orën 13 zhvillohet pjese e mbetur e ndeshjes Tragedia Salah i shdukur Nanta dhe Kardifi luft për 17 milion euro Milan pjontek me nëmërin e 13 arit Priten edhe dy holandez. Angli Higuen firmos me Qelsin Nuk mund të refuzoja Asarin Juventus Arsenali bën ullje për Ramsey Reali telefonon Dibalën Mercato Perisic kërkon United Inter i do 20 milion euro. Ku për mbretit, Barça del Huch, por ngushëllohet me Franky de Jongun, janë tituj të faqe së parë të gazetës Panorama Sport, dhe kemi lezuak shtu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmoni, një njëftoj në numërin ton të telefonit 0522 302 53, për të selë këtu gjithë shka që gjë të rëndësishme në këndëbështrimin qytetarë, por më parë do të e regjin të transmitoj një blok informacionesht të tjera dhe rikëtemi pas taj së rrisë së bashku në studio.